broma të ndëruar teleshikuese dhe mjeshtetakohemi së bashku tek emisioni Profesion. Se radhe e gjindemi në studion muzikore të Senatit Dreshoj këtu në Shqipshanik dhe për para me e është një të këngëtarët e parë në malësi, bëhet fjalë për Dino Dreshoj. Dino, përshëndetje. Mirë mërëma, përshëndes të thonë teleshikuesit televizionit bëjim edhe me regjimtarë të anë shqipën. Që në ndjekin përmes internetit. Dino, kjo është hera e parë që ne zhvidojmë një intervistë për televizionin Bojnë me ju. Megjithëse ju jeni një këngëtar që keni vite e vite që këndoni në malësi, por edhe më gjerë. Kështu që unë do doja të ktheja në ato vitet e para tua, në qoftë se të kujtohen, besoj që të kujtohen me shumë nostalgji apo jo. 14 vjet me 79 në kom dizvetë, parë në herë kom marë pjesë, para të të gjenim në shosni këto, në Ravana Sharki, që në shosni e të Podgorica atje që në ka përpara. Këmë marë për këto, me këto folklore ato. Parën herë ko marë pjesë kështu, që me thonë, si më shprej. Parën herë në festivalin e Pranverës, Podgoricë, Pranverë e Malizia, festivali, muzikës populore, e ko marë vendë në e parë, në katë këshqinë. Po ta është ata thoshin, e ka marë vendë në e parë, a jo da i grimë, si me dhe me këduhet i mjallan i heri shqiptarit, shkova me të tëtën, prapë mora pjesë, vjetë ma vonë, mora vendin e parë, venin e parë publikës e dhe zhiris. Oh, e 700 domë. Një shmimi dëfisht është. Pa, 700 vetë janë ka e të natën në salë, ku së mundi me e harua ta. Edhe, vjenë njënë, thë shpit, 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 nëllë. Thë ti ke fituasha në mujë, të më thonë ka. Kur i ka një votat e publikët, edhe me publikë kom fituar. Pare në atëna prapë me 74 në kom fituar, ku marë vendin e parë dhe një, tri herë dhe. Ma s'ka marrë pjesë e, s'ka bëhë, bëhë. Të kujtohen se me cilat këngë ke marrë pjesë që ke fituar këtë vëndët e para? Me kujtë Oh Bukuri, Oh Mari Mari, edhe Ej Malësor. Si ka qënë atër, të jesh një këngëtar? Besoj që e në atë kohë kanë qënë këngëtar të rallë, të pak, dhe duhet të kesh pa tjetër talent në zërin të jesh një këngëtar i mirë, apo jo? Një grimë o ke ma shtirë atë në me këndua. Se gjithë që ka shkuen, si me thonë, në gjallë, s'ka aty. Po gabojat e në kemi me përsiri papë si tash i këngëtarët e në gjithësojnë, e kanë shumë më letë, du më thonë që s'ka dhe tash këngëtarët mirë, por e kanë shumë më letë me në gjithësojnë tash. Më kujtohëm, parën plakë kërë e kom në gjithësojnë, në Beograd, për Jugotonin e Zagrebit. Në Koshut Njak, orkestër shumë i njoftur, Jura Perikovic. Dy orë kom pa, dy orë, urnoni para tyne, dy orë, muqë, dy herë, tri herë, me përsëri, direkt shkojnë. Ni kalloft, kalloft, ni mos kalloft, hajtë në shpijit. Ku i në që zonit atërë këndët? Për përmëndin në Beograd që ke shkuar, për i që zonë plakën të uajtë të parë? Petan dhe që në Beograd, por për i gotonë Zagrebit, për e kanë pa ekspin të turën në Beograd. Atë në dhe Prishtina ka shku në Beograd. Kosovartë të tonë, atë anë, pasë aty të anë gjithë. E që si jërë sa shkohaj, një ditë Shqipçanikut, të Senadi, kërë një pjenë, aranjërë shumë i njofti, pjetë të tonë, Balkanit vinë të aji. Në që shë me të një thëmë të jësi Mozart i Balkanit, aranjërë të mund vinë, e kështë në tash, patash, e ka rinia, e në që zërë rinia, këtë plak i kom gjellë, këtë purpuri, këtë kash, do janë 4 janë të mija ato festivaleve dhe këto tjera të janë populore. Eshë ma shumë i kam qitë dhe të shërinja si o këndua për para në se së ka kolaj që këtë nuk këtë orkestrimi radio televizionit Malizi është me Shukrije Serhat Licin edhe aranjërin, ok, shumë i njoftëm Zharko Mirković, shumë mik i masë që i shqiptarëve. A i ka ma shumë për kontrat e mija, mos i të ka e gjanski një ma. A i është profesori muzikës, a i ka shkullu himnën e Malizi, në ka di më sem ka, në shësnin e rinis, në të nënë Podgorica, jam ka stipendisti, do më mëllaninit, aty aty jem ka, aty jem në cua, a i ka shkullu në zhvarë, para shumë njeri mirë, edhe më ka di mos i të ka e s'kish mujë, akademi e muzikës pas me
Ata mi kanë shkruar argumente. Do më flasësh pak për jetën e një këngëtari, si ka qenë dikur dhe si është sot. Së në qose flasim për këngëtarët e ditëve të sot, me ata këngëtarë do të thotë kanë përfitime shumë të mëdha. Po. Unë do doja të dija më përpara si ka qenë. Ju keni marrë pjesë në festivale, keni fituar çmime, ku keni kënduar, si ka qenë jeta e këngëtarit? Përpara nuk ka tjetër qysh. Tash, on biznis i madh kot ka dini. Këto e më përdozme, këto e në temë. Jëmë ka 3 herë në Amerikë, jëmë ka një herë në Kanada, jëmë ka për Evropë, jëmë ka këtë në Shqyuslavi, jëmë ka jëmë ka. Pa, tjetër qysh, unë ma shumë e kom pa hobjet, unë jëmë ka në punë shtetit, kom ka lu mirë botë. Si hobi e kom pa, ba, jëmë... Dhe kom pa në zemërat muzikë, jëmë ka i dëshuru me muzikë, nëse kom punu për biznis, ata. Pa, si hobi, edhe me të mënë më ka, ma ka këthu i këni ma jo kontë, se kom shëtit botën, mos kom pituo si këta sot që i fitojnë e shumë pa sa problema sa ta. Sot e kanë ma letë, dhe në qizimet i bajnë ma letë, ka studiet, që tash për shumë në Malëzi, s'ke mu i plakën atë në kur ku me në qizimet. Tash në Malëzi në 56 mese e kje, interesant. Ma mirata për i një pat, kvaliteti sa si ta si për parën. Tash. Ndurka... Po rini, adin, rini, që të putja në vesha e të tonë, e përpina ta, po... Ka gjithë më në konkretë. Ndërkohë, bisedën tonë, neve do e grushetojmë pak sa edhe me këngë të tuaja, të cilat i posedojmë edhe në televizionin Bojnë, kështu që është rada për të ndihun një këngë. Thank you.
dëgjuar kështu këngën e parë, do vazhdojmë përsëri bisedën. Biseda jonë është vërtet shumë interesante sepse po flasim me një person i cili ka vite e vite që është marrë në muzikë dhe din shumë mirë ta vlerësoj muzikën, si ka qenë dikur dhe si është sot. Gjithmonë je përshtatur kohës apo jo besojmë në muzikë? Si ka qenë koha, edhe ju keni kënduar, edhe ju jeni munduar që të punoni këngë apo jo? Më fol pak cilët kanë qenë ata me të cilët ti ke punuar më shumë për këngët e tua ndër vite. Deri në ditët e sotme. Ai më shumë ti. Se tonë si dhe rësë Podgorica, se që se s'kem pa kushta, Kosova, Larka, të në Prishtinë, nuk e ma është irë me shkuo, si të ba ata mire, dhe një si më ka. Këtu më shumë ti bashkëpunu më kom me muzikën e, me fakultetin, muzikë, në fakultetin e muzikëse në Podgoricë, me këtë Mirkovicin, këto ka shukërjes, se të atë liqë këtë zhuti, ta që në kom konktarë, Njërë ka të tonë entuziasta që më kanë ndimua, për shumë plakën kërë kemë qizua këtë CD në televizionin e Malizi, të tonë kanë ardhë si shok të jemi, kur kush s'ka da dinar me marrë për atë, asë i lek, të tonë kanë ardhë si shok. Tre muaj kemë ushtrua këto 14 këngë, edhe kemë vinë studi e ti. Këtu kemi 14 këngë, kush i ka shkruar këto këngë? 4 këngë ka janë të mijat, këta tjera të janë populore, që i kemë zgjil pejtë e tona të nesmje i purpuri, këngë ka që i kemë grumë më luani, vete dhe ashtë. Ajtë mos të harrohet ata i grimë për... Mosëm për rini i grimë ati, ndër që jetë si janë këtu e dikur, e bida kam i vidi ku i diçka ashtu. A ke të nduar për të kënduar në Kosovë, në Shqipëri? Jam ka në Kosovë. Jem ka me 79-ën, kur s'mundi me harrua, jem ka në 79-ën, jem ka në Shqipëri, kohëtën verit. Kur s'mundi me harrua, ake interesant, e ditë pare natën, me natën letin december, me 79-ën, në teatrë mi gjeni, a jem ka i mi i vetë sigurisht me janë, vila dhe moshëm, nuk dihet atë, por shi i bite, kur s'mundi me harrua, jem ka i 25 veçarë dhe moshëm. Kur së më të me, 3.000 vetë janë ka jashtë, në shinjë kanë shilë dyërë, ata së më di kur me harua, që jam ka në Amerike, jam ka në gjithë punë, jam ka të tonë, që i ka vi, kom këtarë në pa, gati dhe vetë i kom pa, prapo kom së kom pituë që këta tashë, dhe që ato bukurinat, asa i kom, si kom, i kom, pa, i kom. A si që kem kalua të 10 ditë në Shqipëri, kur, hala, dheri sot s'kem kalua, interesant. Një shtetë drënë kemë shkua, populli kemi lake shumë atyre, atë kemë shkua koncert, ka shkua Ramadan Sharkit pe i Tuzit, me forcat e Budë Tomovicit pe i Podgoricit, njëm kemë bon bashkë që me kemë koncert i sa ma i fort, ansambli, o ka Nikola atë në, Nikola i Temojiri atë në, Nikola i Temojiri, o ka kë zhutit e tonë njën ka, Nikola atë në, O ka instrumentalist, si të i ri Nikolaj, të këtë klukën e mështë, si ka pa të më dhe bjën, zhite, unë si jam shumë më i plakë se Nikolaj, të 6 vjetë, 7 vjetë, 10 vjetë, atë në Nikola hala vesh, s'ka pa njësë, pa që të vjetë Nikolaj. Ka vështu dhe ka e cërë. Cila do i vlerësor si vitet më të bukurat e karierës të ndë në muzikë? Që nga fillimet tua? Pa, këtë më në festivale, blonjeri i ri, atë në, i duket interesant. Qëmime paravarisë, ta shkuar, jenë njerën vjetë pashë. Po njerën nuk dërzohet, ashtu në pare. Absolutisht, kështë të dërë profesioni. Para, në të kura i ri, njerën duket të tonë interesant ata. Në Shqipni, kur jem ka, letë ditë. Parë nëherë, kur jem ka në Amerikon, ka interesant. Si në Shqipni që jem ka letë ditë, ishin të tonë konktartë. Mas koncertisën, vite biknoja, Shqyria Lushi, kanë këtu e deri në dritë kemë tajë, deri në dritë në hotel, atë, së mujë, kush me shkru ato momentet bukura, shumë bukura. Pas atë vitë ata kanë arë në hotel të ne kanë këtu e viknoja, që tjera dushi, atë, a ka shumë bukur, interesant, lëndit. Jam shumë e bindur që profesioni i këngëtarit është shumë i bukur, sepse ju jeni aptat të cilët i entuziasmoni edhe shikuesit, edhe ata të cilët vinë të ju përcjedhin. Jeni gjithmonë prezent për gëzimet e tyre, kështu që besoj që edhe ju gëzoheni së bashku me njerëzit e ndryshme duke marrë pjesë në koncerte, në festivale, në dasma, në gëzimet të ndryshme apo jo? Bukur është. Çfarë ndjenje të është ajo? Tash ka koncerte shumë, festivale, nuk ka shumë. Tash janë më shumë ditë dasma ka kështu. Gjella në këto dasma, ashtu ti e muzikë bukur, por
si me thonë, përparën, ke mjekëzi fort, me ti vetë për shemë, kur jëmë pregadit për festival, Pranvera e Podgoricë, i vjetë, e kom pregadit i katë, i vjetë kom punur rrëf njërës katë, por ajo katë, plagiat s'ke, s'ka guzet me ke, s'ka guzet e katë me vjetën diko, e tash, e tjetër, tash, sot merën shumë kënga nga vëndët të ndryshme. Tash dje si komponohet. Ka këngëtari për 5 dit i bën letë këngët ka. Ta dihet si bënët. Përç e merë melodin, ka kaseta qysh, Tunisi, dërin Turkije, dërin dje veqe. E ti i melodin bukur, edhe veqe e shkru tekstin, e ven tekstin atë melodin, edhe shkon. Ha, ka lajtë në ata. Për shemëll Ohmari, ajo, këngët ka këngët autoktone, original të e këtuit. I këngët që janë punuan Akademia Muzikës, dhe tonë e kanë shkruu bukurat i aranjëmanin, 16 vetë në orkestër, 6 violina, tash smuqë, tash putë e në këtë studio, gjithë kush i sojë punon këtë punë, tash, haj, si me thonë tash, ma leta tash veç, atë në ka ma ashtirve që në ka edhe këtë ka tash, forta e matë, mira e matë, a tash, ko, shërini, arini, kanë qefi që gjinë, A keni bashkëpunuar me këngëtarë të tjerë, qofshin në dueta apo në grup? Jo, s'kom këndua kur dueta shumë. Pa, i herë, di me cilën vjetë o ka ata, me Shpresën Gashi, për televizionin e Malizije, kem përbën i duet i grime i 2-3 minutë, ati kom përshku në Kosovë me ta, ashtë mirë bëthë o ka ata, por me këtë, gjithën për në koqa e në këtë kasetë, e kom i kanë të bashkë duet, o ka përshku në Rushe e Lale, s'ka dalësh, për ti kash që i sonë këta populli shumë bukur në ka dalë e këtë. Gjithë se prënkoqa e tha që po, aja është këngëtare shumë e mire. Pa ajo, edhe vetë kemë gjimin e mjetë e tash, e ka arri një dhe vazhdojnë këta, ku kemë zemet në e. Ashtë në jetë. Këto janë 14 këngë të tuaj të cilat i keni incizuar në këtë studio në të cilën që i temi në sot? Në studio të, ja, në orkesinu, incizuar në studion e Malizi, televizionit së Malizi, edhe i këtë kështë me senadin këtë në studio, kjo, pashku me një më ke ju qinakja, që atë e këtë ashtë 2-3 vjetë e kemë incizuar këtë këtë, këto tirat i kemë shpunuar në studio të radio televizionit Malizi, në orkestin e masë, 16 vjetë. Aktualisht gjatë këture viteve të fundit, sa i ke kushtuar vëmëndje muzikës, a je marrë në pak me muzikë? Përvesë e ke nxjerru këto DVD, ke marrë pjesë në dasma, në gzimë publime? Ja, në dasma kur s'kom marrë pjesë. Nuk keni marrë pjesë në dasma? Ja, s'kom pa qirë kur. E që dishme, nga vetë fakti që këntarët... Ja, e veç festivale edhe në koncert që kështu që janë, njëm ke me këta këntartet njëm... Me Lepa Lukic, me Zoran Kalevic, me këta që janë, ka pe ima gjerë Më të më leqin të këngëtarë, kom marrë pjesë dheri tash. Kom marrë pjesë festivala, këtu në kemë në koncerte në Podgorice, kësajt. E di, në kaj 23-4 vjetë, kur kemë marrë pjesë do këngëtarë, trisi. Në qështë të cili koncert që kanë vonë këta këngëtarë të njënë, këtu në kanë marrë kapë. Disa këngëtarë 30-22 vjetë, që ata që kanë kallua, për shemë notat, që ka fituar notën e mirë, ka mujnë me vazhdu e di vetë në Podgorit i herë, në kësa peti sovisë që njoftën, ma ka dhënë matë malë në notë, atë qysh atë në prihën në festivalën kanë pijëpë, që i konfituar vetën e parë. Ata është njësë dikush, dikush e njësë në dazma, dikush e në koncerte, por në dazma diqish s'kam pa që i e kur. Po duke të sot dazma, të ato nuk t'imbruse. Atë në sot ka fitese malë, ta është besa kish mu menua me bo me kem iri si dikur. Tash, ma i mali biznis o dazma. Këto ko... Edhe dazma të janë kanë tjetër qyshatë në pichet populli, shkë janë kanë për hoteli, janë kanë për gjithmonë për do divade, për do shpia, për do nardo qadra, dazma të e para 20-30 vjetë, tash janë shumë moderne, tash bohen dazma në hotele, dikur dhe populli, të e bëda nuk o bukur me thonë, dhe se qashin populli as pap, e tash në hoteli e tjetër qyshatin, Nuk mu që me bëha një qëfarë, se dhe si përparen. Përparen e tazma të jemë ka shumë më të leta, pishin, aty bësh një dysenë, kryhe e punë. Ta shonë që shumë ma në regullë, tazma të bëhen të fort atë i në Amerikë. Sa ko keni që e keni nëzirur këtë DVD me këto 14 këngë, tash sa ko keni përfunduar? Kjo është fundmi? A kjo e fundi tash?
Sa se 6 dit me te spun se senadi, se pas studis se ka bon senadi dhe ka forcuar dhe gjerim këtu. I kem blena, kem pa do treja, i kem blena, të tona, i kem zgjelas në i purpuri, cilat në në përqve, i kem ma bashkë. Gjatë këture ditëve, me qa po merësh, saj përket muzikës, ti gjithmonë muzika që ndron të këtu, dëgjon shumë muzikë, do shta? Si. Të përqen të dëgjon shumë muzikë, e kalon shumë kondu, ka dëgjuar muzikë, apo këtë dëgjon më të më kondu dhe tua? Ja, digjeve të tonë muzikën, gjithë të cilën muzikë që më përqen. Këta këngëtarë kur dalin të rija, digjoj dhe kondë ka në pa, si më përqen. Ashtë. Ju si profesionistë, sepse keni vite që mërën me muzikë, këto këngëtarë të rinë, vetë fakti që ta që i dëgjoni, si të duken, këdo veqoje, ke diken që përqen më tepër? Si me thonë, ka këngëtarë, ka. Nikola ka shku për parën, për shumë. Nikola i mirë. Unë qeshëm ka herë me ta i thonë, nuk jeti Nikola, po Nikola Nacionale, thonë të shumë, nëse përmet bjerë, në Mi prele qeshëm, ka shku, bravo, edhe i gëzohëm që ka shku atë shport, aja është, unë ka shumë njoftur, edhe ka të gjithë, në mire, e që, është, si me thani, Nikola, është të nëktari mirë, po tash, nuk më përqet mua dhe gjohë, aty i gjohë tjetër, që të tonë tash emitojnë Nikolën, si që ka dikur i kontari, forca të ti, sovicja, që ka di vetë një ka qëqyria lushit, të tonë kanë shko pasi, a i duhet me pasilin e vetë. Se cili personalitet në listit? Jo, përshamë këtë malëshori nuk shkon pasi, kështu nuk e miton, dheri diku aj, e këta tjetë të tani, shë këta të rritë, nuk ka, duhet me pak stilin e vetë. Se gjyna pa ti, me da këtë medalja dhe i kontari, që e i mirë, se e mitojnë, shkojnë pas ti, e smuqme ka si aj, kur smuqme ka si originali. A ty pyten ata ati në shtresën. Dëgjon vetëm këngët të vjetra, këngët që janë duar në papo? Ma shumë ti të këmë qime dëgjon këngët të vjetra, dhe këngët të erja një këngët ke mirë, përse jo. Për ato që janë këtë vjetra, dikur janë këtë treja, kanë dar i ka di jo, dikur që kanë metë për qithmonë. A shumë dhe këta shkanë me darë këngët ka sigur, që kanë me metë, kanë mund t'i qëve dhe 30-40 vjetë. A me do që më të bukra ka qënë këngët e vjetra, apo këngët e sotme? Ja, se më të mire, këngët e vjetra. Orkestra të gjallë, orkestra të fortë, ka orkestra të shumë më të mirë, adin se tash se shpothon që Senadia ekspert, por këmë i me ke kur, këta si orkestri që jo me 10 vetë, me 15 vetë, me 7 vetë, ta, ka dalim i mafë, konktar, kanë me pas gjithmonë me zonë të mirë, i grimë, konktar. Konktar ka me pa gjithë të më të mirë, sotë janë nëse ka me darë tjetë, ashtë në jetë. A me ndoni që do vazhdoni për sëri të nëzjerni dhe këndë të tjera, pasit është në studion e kemë, dhe se në Senadi? Për mirë, kanë me pa zdihet. Kalon koha, njësë njeri mu plakë dhe zdisin e thamë, beda, ma parë, jo se po, shojnë, e ka rini atash dhe stojnë të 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 që të bëhen një këngëtar i mirë, qëfar duhet të ndjekin, që cilën rrugë duhet të ndjekin e ta? Duhet me punua shumë, duhet me pa mirë, me të vjetë katëkën, mas me këndua gjithë qka, ma di se ambit parja, leku, për njëherë me e marë, por i herë duhet me godit emnin, me ba emnin, me marë katëka të mira, o tash katëka ka shumë, si me thonë, katëka është sotë, Për 10 ditë, për i mujë ditë të harojnë njerëzit nuk kur që këtojnë atë kontë. Dikur kontë ka këtu i kontë, që si kanë metë tash për kontë këtë e moqëm. Dhe ka i 80 vjetë, 100 vjetë, digjohen i kontë. E tash të kontë ka që i nëgjizohen, që i komponohen kontë këtë e reja. Pas 2 mujë ishë kur shdinë sa më kanë gjallë e kontë. Interesant. Për ata se grumullojnë shumë, veç i plagiat, i kopiojnë. Marë i grime, tini melodie, shkryjnë tekstin qaj. Smojnë atër, ke sot letë kontarë në nëzi që në qizënë ka 2-3 CD-a në vjetë, smojnë atër për që në tresin kontë ka shtu më komponua në shkollajtë. Mirë atër Dino, mu asë më vete gjëti vëdhëm të falenderoj për zemërsish për kohën që e ndatë me ne, unë të uroj shumë suksese për këtë disë që i kju i keni me plot 14 këngë të bukrat të cilat janë këngë dërvite, por edhe këngë vërtet shumë të bukrat dhe të mira për të dëgjuar që i këngë. Falenderit për juve, për shëndesit e herë të tonë, shqiptuosit të televizionit bojin, mergim të arë tanë, të tanë shqiptarë të kujdo janë, kjo shqiptarë.
prënoshi e përparoshi. Faleminderit. Të dashur miq, ndoqët emisionin Profesion. Keni edhe pak kohë për të dëgjuar përsëri edhe një këngë tjetër pikërisht nga Dino Dreshaj. Asma fali.